Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Kur kanë kaluar më shumë se 2 javë nga afati vendosur nga Bashkia e Tiranës për heqjen e depozitave nga çatit e pallateve, nisma ka dështuar pikërisht për shkak të problematikave të shkaktuara nga pushteti vendor. Bashkia e Tiranës nuk ka arritur të zgjidhë problemin e furnizimit me ujë, çka ka bërë që shumë qytetarë mos i heqin depozitat nga katet e sipërme pikërisht për këtë arsye. Gazetari Angela Celibashi ndodhet në zonën e Gurores në Dajt, aty ku shumë qytetarë dhe biznese shkojnë të mbushin ujë për shkak të problemeve që Tirana ka me furnizimin. E kam Angela në lidhje të drejt për drejt. Angela, të përshëndes, si është gjendja aty, a ka qytetarë që mbushin ujë dhe si shpjegojnë ata këtë fakt? Uji nuk është tipishëm në çezmat e tyre? Përshëndetje Besa, ndodhem në zonën që quhet apo njihet ndryshe nga qytetarët si zona e Gurores në Dajt, aty ku me 10 qytetarë, të paktën për aq kohë sa ne kemi qëndruar këtu, kanë ardhur me automjetet e tyre dhe me shisha apo bidona 5 deri në 10 litra për të mbushur ujë në këtë burim këtu, siç e tregojnë dhe këto pamje. Ata shprehen se nuk janë të sigurt për ujin i cili u vjen në rubinetat e tyre, pasi sipas tyre ai mban një aromë të keqe dhe nuk e përdorin as për të pirë as për të gatuar. Përmes këtij uji ata gatuajnë apo e konsumojnë atë për ta pirë. Ne patëm mundësi të pyesim edhe qytetarët në zona të ndryshme të Tiranës në lidhje me heqjen apo jo të depozitave nga pallatet e tyre, por ata janë shprehur se nuk mund të heqin depozitat për aq kohë sa në Tiranë Tirana nuk furnizohet me ujë të pishëm 24 orë. Për aq kohë sa edhe Bashkia e Tiranës nuk ka gjetur ende një zgjidhje për t'i furnizuar këta banor me ujë të pishëm 24 orë, ata nuk mund të heqin depozitat e tyre prej banesave, prej pallateve, apo edhe nuk kanë një mundësi se ku të vendosin depozitat e tyre në mënyrë që të kenë furnizim të vazhdueshëm me ujë të pishëm. Sa i përket edhe situatës tu në zonën ku ndodhemi, qytetarët megjithse thonë se uji shkon me orar në rubinetat e tyre, pavarësisht kësaj, ata ende nuk besojnë tek ai se çfarë u ofrohet nga Bashkia e Tiranës për të konsumuar. E përdorin vetëm për të larë ujin që shkon nëpër rubinetat e tyre. Kanë bërë analiza për këtë çështje? Pra e kanë verifikuar që nuk është nevoja për analiza, shprehen ata, për aq kohë sa sipas tyre uji në rubineta vjen një herë as pak e këndshme, çka thonë se nuk u jep siguri për ta konsumuar. Faleminderit Angela Celibashi për raportimin edhe për sjelljen e kësaj problematike. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për tjera zhvillime. Administratori i vllaznisë së Shkodrës Suad Lici ka marrë një mesazh të qartë kërcënues, ndërsa një pako e dyshuar me lëndë eksplozive është gjetur poshtë makinës së tij. Ka qenë vetë zyrtari i vllaznisë që ka gjetur pakon dhe ka lajmëruar policinë. Në deklaratën e parë ai tha se ky sulm mund të lidhen me detyrën. Megjithatë, më shumë detaje për ngjarjen do të na përcjell gazetari Bepin Kolvata nga Shkodra. Bepin, përshëndes. Cilat janë të reja sa i përket hetimeve për këtë çështje? Përshëndetje. Në fakt, në momente që ne flasim, sapo jam njoftuar nga drejtues të policisë së Shkodrës që kanë mbërritur nga Tirana forca Gjenjo pranë stadiumit Loro Boriçi, aty ku do të nisin menjëherë punën për të konstatuar edhe pakon e vendosur poshtë automjetit T-Benz në pronësitë e administratorit Suad Lici, nëse është lëndë plasëse apo jo, sepse natyrisht do të bëhet një shpërthim i kontrolluar nga forca Gjenjo. Prej orëve të para të mëngjesit, rreth orës 8:30 në fakt saktësisht ka qenë vetë administratori Lici që ka konstatuar këtë pakon dhe ka njoftuar shërbimet e policisë së Shkodrës, të cilat kanë mbërritur në vendin e ngjarjes dhe kanë nisur punën hetimore për këtë rast, që natyrisht siç e thatë edhe ju, duket qartazi që është një kërcënim i hapur ndaj administratorit Lici. Një ndihmë të madhe pritet që për këtë ngjarje të japin në fakt kamerat e sigurisë të stadiumit Loro Boriçi, sepse banesa ndodhet ngjitur me këtë impiant sportiv dhe duke qenë se ky i fundit është i rrethuar nga kamerat, mendohet që këto të fundit do të mund të ndihmojnë për të identifikuar autorin apo autorët, sepse ende nuk dihet nëse ka qenë një person i vetëm apo më shumë që kanë hedhur këtë pako të dyshim poshtë automjetit të zotit Lici. Kujtojmë që tek vllaznia ka patur në fakt vitet e fundit problematikat vazhdueshme sa i përket incidenteve. Mund të përmendim atë të ish trajnerit Ernest Gjoka, i cili është kërcënuar me thik. Kërcënime ka patur edhe ndaj ish trajnerit Agim Cane apo drejtuesve të tjerë të vllaznisë për shkak të problematikave në fakt që kanë shoqëruar administrimin e klubit shkodran. Megjithatë, vetë zoti Lici në prononcimin e dhënë për mediat ka mohuar
që të ketë patur ndonjë mesazh të drejtë për drejtë kohët e fundit apo ndonjë debat kërcënim me persona të caktuar. Në vendin e ngjarjes ai së bashku me kryebashkiakën Voltan Ademi, e cila është edhe në cilësinë e presidentes së vllaznisë, kanë komunikuar me drejtues të policisë dhe grupin TV Ora dhe natyrisht gjatë prononcimit për mediat kanë theksuar që presin zbardhjen e kësaj ngjarje nga ana e institucioneve të drejtësisë për të kuptuar më shumë rreth asaj se çfarë ka ndodhur dhe cili ka qenë qëllimi i vendosjes së kësaj pakoje. Megjithatë, ne kemi mundësi besa të ndjekim edhe prononcimet e vetë zotit Lici dhe zonjës Ademi, të cilët kanë folur për këtë ngjarje dhe natyrisht mbeten në pritje të hetimeve që do të kryejnë organet kompetente të drejtësisë në bashkëpunim me forcat e policisë së Shkodrës. Po, faleminderit Bepi. Jo, s'kam pas asnjë lloj problematiket, kanë kërkuar njerëzit sqarime, i kam sqaruar edhe kaq. Sqarime për çfarë, për shembull? Po për çdo aspekt, lidhje me sportin, se s'kam asnjë lloj problematike tjetër. Kush ka pas në sqarime kam sqaruar. Unë mendoj që kjo nuk pa fol organet kompetente, na s'kena pse i vëmë një etiketë. Nëse është marrëdhënie me sportin, mendoj që njerëzit kriminalët apo çdo pjesë e strukturës kriminale do të mendoj larg sportit, le të lajnë qytetin e Shkodrës të bëjnë sportin jetën e vet sportive, sepse ky qytet ka nevojë për shumë gjëra. Ju trem kjo ngjarje? Absolutisht, ja. Unë besoj që duhet i lëm vendin grupeve të punës, forcave të RENEA që janë nisur, për të bërë një vlerësim të saktë, një verifikimi paraprek që policia ka bërë. Dhe pastaj kuptohet në varësi të asaj çfarë do të verifikojnë, do duhet të bëhen kërkimet dhe hetimet e duhura, duke Përdorimi i bomblave të gazit për funksione të ndryshme është kthyer në një rrezik serioz për jetën e qytetarëve. Ekspertët shprehen se duhen kontrolle periodike të tyre, ndërsa nuk duhet të mbushen në pika karburantesh. Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial gjatë vitit të shkuar ka ndëshkuar 50 subjekte për mos respektim të rregullave të tregtimit dhe përdorimit të gazit, por pavarësisht kësaj nuk kanë qenë të pakta incidentet që kanë rrezikuar edhe jetën e qytetarëve. Përdorimi i bombulave të gazit për gatim, për ngrohje dhe një sër funksionesh të tjera është kthyer në një problem serioz për jetën e qytetarëve. Nisur nga rastet e fundit të shpërthimit apo rrjedhjes së gazit, ekspertët shprehen se duhen kontrolle periodike të bombulave për të parandaluar ngjarje të tilla. Inspektori Riza Dokaj shprehet për Ora News se nëse zbatohen rregullat e përdorimit dhe të instalimit të bombulave të gazit, nuk ka asnjë rrezik për ngjarje të rënda. Janë 3 faktorë të cilët përcaktojnë mundësinë e një aksidenti nga gazi. E para është bombla, e dyta është instalimi dhe e treta përdorimi. Pra, mbi 90% të rasteve vijnë nga përdorimi dhe nga instalimi. Inspektori shprehet se bombulat e gazit duhet të mbushen në njësi të certifikuara dhe jo në karburante, ndërsa më pas duhet të vendosen në ambiente të mbyllura. Në stacionet e karburante po e theksojmë që nuk duhet mbushen bombla, por duhet të lihet bombla boshe dhe të mirret bombla plot. Bombla e cila është e mbushur në qendrat e mbushjes së gazit lëngëzuar. Sipas Dokës, nga ana e Inspektoriatit Shtetëror Teknik Industrial, kryen vazhdimisht kontrolle periodike, ku gjatë vitit të shkuar ka patur 50 ndëshkime të subjekteve. Si inspektoriat gjatë vitit që shkojnë janë ndëshkuar rreth mbi 50 subjekte, 51 subjekte. Qëllimi nuk është ndëshkimi, por qëllimi është sensibilizimi si edhe që parandalimi i aksidenteve. Gjithashtu ekspertët apelojnë qytetarët që për të parandaluar ngjarje të rënda, bombulat duhet të mbushen në masën 80%. Sipas SHTI-s, në 90% të rasteve ka rrjedhje të gazit dhe jo shpërthim të bombulave. 2 javë pas fillimit të operacionit anti-KÇK nga policia e shtetit, 22 organizata për mbrojtjen e të drejtave të njeriut kanë dalë kundër ndryshimeve të kërkuara nga mazhoranca në disa ligje dhe në kodet penale, me qëllim që policisë jepet kompetenca për të përgjuar qytetarët pa autorizimin e prokurorisë dhe gjykatave. Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka publikuar një deklaratë të gjatë, kungres shqetësimin se paketa anti-KÇK është duke u vendosur në zbatim, ndërkohë që nuk ka pasur një konsultim paraprak me organizatat dhe shoqërinë civile. Gazetari Besar Bayraktaraj do të na raportoj më shumë detaje tani nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë. Besar, të përshëndes. Cili është shqetësimi i organizatave që janë shprehur kundër anti-KÇK-s?
Në fakt është një shqetësim i cili ngritet nga këto organizata të shoqërisë civileve të drejtave të njeriut, të cilat sipas tyre kanë të bëjnë me cënimin e privatësisë dhe cënimin e gjyqësorit, pra pikërisht pas miratimit të aktit normativ, por dhe projekt ligjit për policinë e shtetit që pritet të ketë dhe kompetenca mbi prokurorinë dhe gjykatën. Në fakt nga ana e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, por dhe 21 organizatave të tjera është ngritur shqetësimi lidhur me miratimin e aktit normativ, por dhe projekt ligjit pa një konsultim publik po ashtu dhe në koordinim me organizatat të shoqërisë civile. Këto në fakt kanë të bëjnë pikërisht me 3 nene të kësaj pakete, konkretisht kanë të bëjnë lidhur me krijimin e një komiteti për luftën kundër krimit të organizuar që është në drejtimin e Ministrisë së Brendshme. Në fakt, sipas shqetësimit të ngritur nga këto organizata, bëhet fjalë për tejkalim të kompetencave të prokurorisë, pra kemi një zhvlerësim në thonjza të punës së prokurorisë. Pasi në fakt ka të bëj lidhur me krimin e komitetit që do drejtohet nga ana e Ministrisë së Brendshme, ku në përbërje të këtij komiteti do jetë dhe drejtuesi i prokurorisë së posaçme antikorrupsion dhe prokurori i përgjithshëm, ministri i drejtësisë, ministri i financave, të gjithë këto do jenë në varësi të Ministrisë së Brendshme. Dhe për këtë arsye, organizatat kanë ngritur shqetësim lidhur me punën e prokurorisë së posaçme antikorrupsion, e cila ka të drejtë të hetojë dhe verifikojë pra krimin apo shkelje të ndryshme të zyrtarëve të lartë, dhe duke qenë se ata do jenë në varësi të Ministrisë së Brendshme, kjo gjë nuk do jetë e mundur. Besar, organizatat kanë sjellë në vëmendje edhe disa vendime të gjykatës së Strasburgut, e cila ka penalizuar disa shtete që kanë aplikuar masa të tilla. Cilat janë ato? Po Besa, në fakt një tjetër shqetësim është edhe për sa i përket përgjimeve dhe mos koordinimi me prokurorinë dhe mos dhënia e lejes nga ana prokurorisë për këto përgjime, konkretisht për vepra të penale të ndryshme, për sa i përket krimeve, ka ngritur shqetësim nga ana e këtyre organizatave, pasi sipas tyre nuk mund të bëhen përgjime për individ të ndryshëm për sa i përket këtyre veprave penale. Në fakt është një rast lidhur me Hungarinë, një rast i cili është miratuar në vitin 2016, është një rast i ngjashëm me një akt normativ ku gjykata e Strasburgut e ka rrëzuar këtë për shkak se cënoshin të drejtat dhe privatësia e qytetarëve. Në fakt, nga ana e organizatave bëhet e ditur që ai akt normativ i rrëzuar nga ana e gjykatës ndërkombëtare bëhen të fjalë për vepra penale kundër krimit organizuar, ndërsa sipas tyre shkeljet janë më flagrante për sa i përket rastit të Shqipërisë, pasi janë parashikuar që të bëhen përgjime me urdhër të policisë së shtetit, me drejtuesit e policisë së shtetit, jo vetëm për veprat penale pra të krimeve të rënda, por dhe për çdo vepër penale tjetër. Dhe këtë rast ata e cilësojnë si një rast që duhet marrë shembull dhe nuk duhet miratuar, pasi mund të ketë të njëjtin fatë si akti normativ i vitit 2016 në rastin e Hungarisë. Edhe një pyetje fundit, Besar, cila është ecuria e operacionit anti-KÇK deri tani? Sa është numri personave që po hetohen dhe si janë trajtuar këto raste nga prokuroria e posaçme SPAK? Deri në këtë momente që ne flasim kanë kaluar rreth 2 javë që nga nisja e operacionit anti-KÇK apo operacioni Forca e Ligjit siç njihet dhe ndryshe. Kemi deri në këtë momente të dërguar 19 formular personave të cilët kanë qenë të dënuar dhe të hetuar për vepra të rënda kriminale, ndërkohë shtrirja e tyre në fakt ka qenë në disa prej qyteteve të Shqipërisë, por mungojnë formulare deri në këtë momente në zonën e Vlorës, një nga qytetet me kriminalitet të theksuar, në qytetin e Korçës, apo në qytetet e tjera veriore si Lezhë, Rresheni apo Laçi. Në fakt pritet që të ketë dhe për këto qytete formular të tjerë. Deri në këtë moment në fakt janë dërguar dhe janë kryer dhe 3 operacione në kushte të emergjencës, ku janë sekuestruar prona me vlerë rreth 10 deri në 15 milionë euro, konkretisht në zonën e Shijakut, ku është sekuestruar kompleksi Villa Golden, 3 banesa dhe një karburant. Në Shkodër janë sekuestruar dhe disa të tjera, por nga ana e prokurorisë së posaçme antikorrupsion janë kthyer dhe 5 formular të cilët sipas tyre duhet të plotësohen dhe të jenë më të detajuara nga ana e policisë së shtetit. Faleminderit Besar Bajraktari për raportimin dhe për gjitha këto detaje që ndave me ne në këtë hapësirë informative. Do të vazhdojmë flasim për tjera zhvillime. Partia Demokratike e akuzon kryeministrin Rama se po bën propagandë me luftën antikorrupsion, pasi ai po emëron institucione shtetërore ata që nuk kaluan vetingun.
Një nga rastet më flagrante të standardit të dyfish të Edi Ramës është vendimi për t'i gjetur një punë në shtet bashkëshortes së nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba, pasi ajo dështoi të kalojë vettingun. Këshilltarja e gjykatës së lartë, Elona Kana, u tërhoq nga sistemi i drejtësisë pak para daljes së vendimit të vettingut, sepse nuk justifikonte dot pasuritë e saj dhe të shërbëtorit të Ramës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por me një vendim qeverie këtë javë, Edi Rama e ka emëruar bashkëshorten e Denar Bibës në një post në entin rregullator të ujit. Megjithëse nuk justifikoi pasurinë, megjithëse u tërhoq para se vettingu të shkarkonte nga detyra e këshilltares së gjykatës lartë, kamikazi Edi Ramës në KQZ, i cili organizoi votime të palishme pa opozitën, u shpërblye. Lufta kundër korrupsionit në dorën e Edi Ramës është vetëm propagandë. Ai ndryshe flet dhe ndryshe vepron. Edi Rama flet për luftë kundër bandës KÇK në drejtësi, por ata që nuk kalojnë vettingun i emëron në detyra të tjera shtetërore. Edi Rama flet për ndjekje penale ndaj atyre që nuk justifikojnë pasurinë para vettingut, por kur këta i kanë shërbyer pushtetit të tij të palishëm, ai hedh në kosh edhe një nga kushtet kyç të Bundestagut për hapjen e vërtet të negociatave me Shqipërinë. Gati 3 muaj nga tërmeti 26 nëntorit ende 10 familje vjojnë të jetojnë në kushtet vështira, ndërsa ankohen për mungesën e ndihmës nga institucionet shtetërore. Një prej tyre është edhe familja e Lirfillit në Ishëm të Durrësit, shtëpia e cilit u shkatrua nga lëkundjet e tërmetit. Ai i shëvuan më shumë këtë situatë është djali 10 vjeçar i cili tregon se pas tërmetit ka rënë edhe në mësime. Gati 3 muaj nga tërmeti 26 nëntorit, ende 10 familje vjojnë të jetojnë në kushte të vështira, ndërsa ankohen për mungesën e ndihmës nga institucionet shtetërore. Një prej tyre është edhe familja e Lirfillit në Ishëm të Durrësit, shtëpia e të cilit u shkatërrua nga lëkundjet e tërmetit. Kjo shtëpia ka dalë pa banueshme për çem. Shkova dhe në komunë aplikova që ka thonë e me aplikohë kështu në lajt, dalë për çem. Të shenë kanë thonë që të vinë ca inxhinier nga Tirana, mos i muje. Të mbetur në qiell të hapur dhe temperaturat e ulta, e detyruan kryefamiljarin që të ngrijë një çadër për të mbrojtur 3 fëmijët e tij nga i ftohti. Unë jam me 3 kalamaj. Ç't bësh? Ku trej? Unë rrej gjithë natën qok, ku frej herë unë nuk e mell se unë. Rrej qut tokë soba, to i fut dron sops. Ha me rujt kalamaj. Djali i tij 10 vjeçar thotë se i mungon shtëpia dhe se jetesa në barake është e vështirë, ndërsa situata ka bërë që ai të bjerë dhe në mësime. Kam rënë në mësime se këtu nuk është si në shtëpi. Kam ftof shumë. Bjordi tregon se i vjen keq për baban e tij që po bën gjithçka për ta, ndërsa kërkon një shtëpi. Më vjen keq që përpiqet për ne. Këtu hyftofti si kemi kushte të jetoj. Nuk jetohet. Të paktën na bën një shtëpi. S'kemi ku jetojmë. Punonësit e nën stacionit të Poçemit kanë hyrë në ditën e 4 të grevës së urisë. Gazetarja Inelda Vallja ishte pranë tyre dhe na raporton për gjendjen e grevistëve. Inelda, të përshëndes, si paraqitet sot gjendja e grevistëve? Po në fakt punonësit e nën stacionit elektrik dhe aty të pompimit në Poçem shprehen më të vendosur se kurrë për të vijuar grevën e tyre të urisë. Sot ata janë futur në ditën e 4 të kësaj greve, të përqendruar brenda ambienteve të këtij nën stacioni elektrik dhe të pompimit. Ata janë të pajisur edhe me disa pankarta ku shkruhet që duam lekët tona, dhe duke qenë se kanë rreth 27 muaj pa marrë pagat e tyre të prapambetura, ata shprehen se tashmë nuk mund të shkojnë më as në banesat e tyre, duke qenë se me anë të kësaj pune ata mbanin edhe familjet e tyre. E në fakt gjendja shëndetësore sapo vjen edhe po rëndohet, është dashur ndërhyrja e grupit mjekësor nga qendra shëndetësore e fshatit Fratar për të parë vazhdimisht gjendjen shëndetësore të 14 grevistëve tashmë të pozicionuar në ambientet e brendshme të këtij nën stacioni.
Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme, grevistët kanë pasur edhe një takim me kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, e cila ka qenë e pranishme në qytetin e Firit për një takim të saj, edhe më pas është drejtuar drejt Poçemit për të dëgjuar më nga afër problematikat e grevistëve në lidhje me pagat e pamarra. Duhet të theksojmë përveç pagave të 27 muajve, të cilët grevistët i kërkojnë me ngulm, duke qenë se janë futur edhe në grevurie për këtë arsye, ata kërkojnë edhe një zgjidhje përfundimtare se çfarë do të ndodhë me ta për sa i përket rinisjes së punës, duke qenë se kontratat e tyre kanë përfunduar në dhjetorin e vitit të kaluar, ndërsa ata nuk kanë një përgjigje nëse do të vazhdojnë të qëndrojnë aty, duke qenë se nuk mund të largohen nga ky nën stacion, pasi është një sektor jetik që bën të mundur furnizimin e zonës së Mallakastrës me ujë, por dhe me energji elektrike. Në fakt ata kërkojnë një përgjigje për sa i përket rinisjes së punës, duke kërkuar kështu edhe pagat e prapambetura për 27 muaj. Faleminderit Inelda Vallja për raportin. Ju falenderoj dhe. Do të vazhdojmë të flasim për të tjera informacione. Virozat e Stinës kanë shtuar së shumti numrin e fëmijëve të prekur. Mjekët pediatër u bëjnë thirrje prindërve të shkojnë në qendrat shëndetësore, ndërkohë pritet që fluksi të rritet në javët në vijim. Fëmijët janë më të prekurit nga gripi dhe virozat në Stinën e Dimrit, kjo dhe për faktin se qëndrojnë në ambiente të populluara dhe të mbyllura. Mjekët pediatër të qendrave shëndetësore apelojnë prindrit që të ndjekin sistemin e referencës për të shmangur radhët në urgjencën e QSUT-s, teksa kujtojnë se në 4 prej qendrave në kryeqytet ofrohet shërbim 24 orë. Të mos krijojnë radhë të zgjatura me orare të gjata pritjeje tek urgjenca spitalore në QSUT, sepse shërbimi ofrohet njësoj vizitave si aty në urgjencë, ashtu si edhe tek qendrat tona shëndetësore. Sueshmëria që kanë vetë prindrit për mjekët që janë te qendrat shëndetësore, duke menduar që mjekët e urgjencës QSUT-s ndoshta janë më të profilizuar në atë fushë. Simptomat mbeten klasikët, ndërsa temperatura që zgjat disa ditë, sipas mjekëve nuk duhet të panikos prindrit. Me temperaturë të lartë që luhaten nga 38 deri në 40 gradë, bashkëqërohet me koll me sekrecione ose koll e thatë, mund paraqitet edhe me dhimbje fyti, të jetë edhe me dhimbje barku, me mungesë oreksi, me dobësi të përgjithshme trupore. Dhe është vënë re që temperaturat zgjasin 3 ditë, 5 ditë, ka raste edhe 7 ditë, nëse mbetet e patrajtuar. Pediatri Adlera Çenko shprehet se situata me viroza do të vijë drejt normalizimit, teksa thekson se në këtë pikë masa e vetme mbetet higjiena personale, pasi vaksinimi nuk ka më efekt. 5 ton kokainë janë sekuestruar këtë fundjavë në shtetin amerikan